përfundon në Pogradec edicionin 7 i Festivalit Ballkanik të Filmit dhe Kulinarisë. Sipas organizatorëve, ka qenë një tjetër edicion i suksesshëm kur janë shpërndar edhe çmimet për katse, por edhe certifikatat vlerësuese për disa prej pjesëmarrësve në këtë festival. Çmimin e parë ka fituar filmi Broken i Edmond Budinës, vendin e dytë e zuri filmi Maqedonas dhe të tretin filmi turk. Për drejtorin e festivalit, Eno Milkani, ka qenë një eksperiencë e rëndësishme dhe një bashkëpunim frutdhënës mes regjisorëve të shteteve pjesëmarrëse. Unë jam shumë i lumtur, vërtet, për këtë edicion, sepse çdo gjë shkoi sipas parashikimeve, nuk patëm vonesa, nuk patëm probleme të ndryshme që dalin në organizim, sepse zakonisht ndodhin gjëra të tilla. Jam shumë i kënaqur që të ftuarit erdhën, morën pjesë, ishin prezente në shfaqjet e filmave të tyre, u miqësuan me njëri tjetrin, krijuan ura bashkëpunimi. Ne gjithmonë zgjedhim një juri europiane, jo ballkanike, për të qenë më transparent, në sensin që juria Europa gjykon Ballkanin. Dhe siç e thash, ishte një Virginie Kako nga Franca, fotografe, Nicolas Neuhold nga Austria, regjisor, Ratmir Luftulin rus, regjisor nga Rusia, dhe Barbara Stepanova nga Çekia, aktore. Çmimi i parë Shqipëria me filmin e Budinës, Edmond Budinës të thyr apo Broken. Çmimi i dytë Maqedonia, siç e thash, dhe çmimi i tretë Turqia me filmin Askush nuk flet për ne. Festivali i filmit ballkanik dhe kulinaris mbylli edicionin e tij të 7 në Pogradec, ku u shfaqën 68 filma. Mbrëmja u mbyll me shfaqjen e filmit spanjoll.